A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار ثم اما بعد تندروار جماتلي تندروار تبرانيشم وواظدوم نزنجيرين اشبيغيمي تفيالوت الله تبارك وتعالى تسوره وتفوندت القرانيت ku jemi ndalë me surën e 82 të Kur'anit, e cila mban titullin Suratul Infitar, kaptina Suraja El Infitar, surja e qarjes, surja e coptimit, e cila ka për qëllim coptimin dhe përplasjen e yje dhe coptimin e qiellit. Para se të dalmi në kuptimet e përgjithshme të kësaj sureje, Allahu Gjelle Gjelaluhu në çdo sure na e përmend kiametin, krijimin e njeriu, zanafillën e tij, pastaj etapa dhe procesin të besirat ai kalon në vegjli, fëmiri, rini, moshtë madhe, pastaj pleqëri deri në vdekje. Kretë këto procese të cilat i përmend Allahu te bareke ve teala kanë një urtësi të caktuar. Dhe urtësia është se neve ta kuptojmë dhe ta kapim madhështinë e Allahu te bareke ve teala. Pra i gjithë Kur'ani, nga fillim deri në mbarim, ka ardhur për të na njoftuar me madhështinë e Zotit Gjellë Gjellaluhu. Pra Zotit jo në njofton me vetën e ti. Kur'ani është njoftim i Zotit të krabrit e ti. Kush është Zotit jo në Gjellë Gjellaluhu? Kush është Allahu të barë kjo e të ala? Sikur që për shdo sen njeri u pëjtë, qëfar është kjo? Qëfar cilësi i ka? Qëka Zotë nën? Ekshtumerat? Po pëjtë për vlerën, për kimetin e një sendit. Allahu Gjellë Gjellaluhu e ka zbritë Kur'anin e ti tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që robrit e tij njoftohen me Zotin, ta dojnë Allahun te bareke ve teala, nga se dashuria është motivi më i lartë, më i madh se frika. Më i madh se frika është dashuria, e cila e nxit për të punuar vepra të mira. Andaj na e shohmi se frikë njerëzit kanë edhe prej tiranëve. Po nuk është frika prej tiranëve frika ndaj Zotit xhelel xhelaluhu. Nga se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam nuk ka imponu frikë, por i kam i ponu dashuri njërëve, e ka ndash Muhammedin s.a.s. dhe a i ka dhirë në dashurin Allahu të bare kjo e tala. Pro njëri ju kure donë ndikan dhe e madhon me dashuri, a i nuk i ndahat ati. Ndërsa nëse e madhon ndikan nga friga, atëherë në momenti që nuk eksiston ma jo madhështi, a i largote dhe friga. Sikur që njërës i friksohen tiranve, zulumqarve, mbredve, perandorve, po me momentin e vdekjes e tyre, ata më nuk i friksohen atyre. Dhe nuk ju bindin atyre, nga se kanë ndrujet. Andaj Allahu te bareke ve teala na njofton në librin e tij, me madhështinë e tij, ndërsa i gjithë problemi njërzve, i gjithë problemi njërzve, besimtar dhe pa besimtar, është në dozën e madhrimit Allahu te bareke ve teala. Sa e madhron njeriu Zotin e Vajxhel Xhelaluhu, dhe gjunaat janë rezultat i mos madhrimit Allahu te bareke ve teala. A ki mundësi ti një njeri me madhru, me respektu dhe me u rebeluati? Nuk bashkohen. Një njeri që ti e do realisht, sincerisht, me shumë transparent, dhe respekton ata dhe e madhron ata dhe janë njef autoritetin ati, a ki mundësi ti ati mi usil qish do shoft? A ki mundësi ati mi ati urdhat? Ska mundësi. Pse? Se e do, e respekton, e madhron. Tani parashtrohet pyetja shumë e madhe: çka është puna jonë që na ndaj Zotit ton te bareke ve teala nuk i kemi këto respekt dhe madhrimi për Allahun te bareke ve teala?
Andaj duhet punojmë në zemrat tona për ngritjen e madhrimit të Allahut te bareke ve teala. Ta Zoti i Ungjëll Xhelal në këtë sure, ja ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. O ti njeri, o insan, çka të ka manipulu kundër Zotit tan? A ka dikush që të ka bëu mirë më shumë se Zoti jot? Që ti je i manipulu prej ti kundër Allahut te bareke ve teala? Allahu ban pyetje, ti gjeje përgjigjen. Ti gjeje përgjigjen në varësi ku je me Zotin tanë të bare kjo e te ala. Gjeje përgjigjen pëse nuk je në raport mirë me Allahun të bare kjo e te ala. Kush të ka bo mirë ma shumë se Zotin? Kërkush? Ska mundësiv të rtokës me të bo mirë dikush ma shumë se Zotin. Edhe krejt që ka i kiti janë pi Zotin. Edhe baba jotë, edhe nana jotë, edhe vlatë të tu, edhe pasuria jotë, edhe komoditeti jotë, edhe shneti jotë. Janë prej Allahun të bare kjo e te ala. Andaj tha Allahu, minë njëherë pas kësaj, minë njëherë pas pyetjes, kush të ka mashtru kundër Zotit tanë, tha, elledhi khalakak, ai ka kriju ti, babën tanë, babëgjyshin tanë, dherë të Ademi alayhi salatu vesselam, të ka dhonë shnet, të ka dhonë të mirët, të ka dhonë luksus, të ka dhonë shumë, se në të zëtë të s'ki mundësimi në mrua to, kush është ai cili, ka në ma shumë se Zotit që ti e manipulu prej ti, e ke dalë kundër Zotit tanë të bare kjo vëtë ala, dikush të unës jam manipulu, unë e di Zotin, nuk është kjo e ditme. For flasmi për atë ditmën e bindjes, për atë ditmën e kryrjes farzëve, largimin nga haramët, mu largu piket haramëve, mi lan haramët anash dhe mi akry Allahut farzët, për që këtë ditmë atë folë Allahut e bare kjo e talë në Kur'an, elledhi khalekat fesewake dhe ti ka drejtu krejt organet e trupit ta në vendin e vetë. Sa ka vendosë Allahut kur gjo në vendin jo duhur, sa ka që kryen të kama, as kamën të kryja, as barkun në tokë, e as nuk e ta ka vendosë zemrën në një vend pa përstatëshem. Zdo se ndësh në vendin e vetë, dhe ti endin përstatëshmërin kur ti lëviz dhe jeton, se kitë në vendin e vetë. Kretë në vendin e vetë, në atë kryim që ta ka thënë Allahu Tebareke ve Teala, shtesë kësaj, ka thënë Allahu Gjela, fe adelek, dhe të ka ngritë në kamë. Kjo shumë e madhe, që njërën e ka drejtu me ecë në kamë, e ka drejtu me edhën kam, dhe kjo është privilegji i madhi njëriju që Allahu Gjellaja ka dhanë krijesës njëri. Andaj shumë prej djetarve e kanë zgjedhë mendimin se njëriju është krijesa më e lartë se me lasja. Jo me njerëzit e thjeshtë, po me pejgamberë për shembull. A është Gjibrili më i madh, a Muhamedi s.a.s. Shembull. A është Muhamedi njëri më i lartë, më privilegjë, më autoritativ të Zoti, apo Gjibraili? Plot djetarë dhejnë, është Muhamedi s.a.s. Me argumentin se Allahu Gjela Gjibrailin e ka vendosë në shërbim të Muhamedi s.a.s. Kush është mëj madhë? A i cili shërbehet, a shërptori? Kush a mëj madhë? A i cili shërbehet? Këti të si ti shërbehet? Muhamedi a.s. është pengamberi Allahu Gjela njëri që kitë me lachët duhet me respektuat. Dhe duhet me besu ati. Kjo privilegj i madhë. Andaj, Allahu Gjelluala, kitë të një mejtë e i mbledhë, na edhe shumë tjera që si dina, dhe na thotë, kushtë ka mashruhe? Ne lusë për Allahu të bare kjo e tala, që Zotë i unë Gjellë Gjellat na futë në zemë tona, madhështinë Allahu të bare kjo e tala. Ta dina se kush është Allahu Gjellë Gjellalu, dhe të njoftohemi për ditë me Zotin tonë të bare kjo e tala. Ta lexojna librin Allahu Gjelluala, të lexojna hadithet e pengamberit, sallallahu aleyhi sallam, dhe ti meditojnë faktit dhe argumentet e Zotë i Gjellë Gjellat që i ka vendosë në univers. Elus me Allahu subhanahu wa ta'ala që Zotë i unë gjelaluhu musliman këtë që në Allahu të ndihman, jetimat e musliman e Allahu të mëshiran dhe të mbulan, fukarat, skamnorët, nevojtarët, Allahu të pasuran, pasanik me musliman e Allahu të mbulan dhe të i ban të gjimert. Elus me Allahu gjelaluhu që Allahu gjelaluhu musliman zemrët e tyre Allahu të i bashkon, dërsa kriminellet zullum qarën dërmet vetit i shpartalan, e kulu qauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على
إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين اللهم عليك بالظالمين عليك بالمجرمين اللهم رحماك بأرامل المسلمين رحماك بضعفاء المسلمين رحماك بمشايخ وعلماء المسجونين من المسلمين اللهم عليك بالطغاة الظالمين اللهم عليك بالطغاة المجرمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها مآدنا يا رب العالمين قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة